Me 21 dhe 22 shkurt në qendrën skitare Brezovis do të organizohet gara e 5 me radhë e slalomit paralel. Asociacioni për sport ekstrem e Skardus në bashkëpunim me Federatën Skitare të Kosovës në një konferencë për shtyp shpalosën lokacionin e garës dhe kushte tjera për pjesëmarrje. Unë i kisha lutur të gjithë ata të cilët do të aplikojnë në adresën të cilën vetëm me cekë elektronike të marrin pjesë edhe në shkollën e skimit ose në qoftë se kanë donje person tjetër që mund të merë numrat, por të marrin përgjithsin që ato numrat që mirën duhet të këthehen në qëfë se ndoni garus nuk merë pjesë në atë gara. Gara është e hapër për garuës nga të gjitha klubet skitare, brenda dhe jashtë Kosovës. Në marrë vesh me kohë për gjitha, nuk kena pas problem dhe jenë. Jenë të hapën edhe ata, në misarën është gara hapën për gjithë. Kjo garë mbështetet nga Ministria për Kulturë, Rini dhe Sport, Ministria Punëve të Jashtme dhe Ambasada Norvegjeze në Kosovë.